Në ambjente të palatit të sportit, Ramazan Jala është zhvilluar këtë të diel kampionati peshngritjes u 17 deri u 23 me një pjesëmarrje të gjerë të të rinjve. Dëshira jonë është që ky sport të vazhdojë traditën, shpreh për Adrianet, presidenti i Federatës Shqiptare të Peshngritjes, Eles Gjozaj, duke shtuar se ky aktivitet bën përcaktimin e elementëve që do të grumbullohen më pas për kampionatin evropian të të rinjve që do të zhvillohet në Finland. Ky aktivitet është shumë i rëndësishëm për Federatën Shqiptare të Peshngritjes. Ky është aktivitet për të rinjtë. Deri në 17 vjeçar, e bëjmë përnder të një figure shumë të madhe, i cili është dashur nga jeta profesor akademiku Gudar Beqiraj, i cili është njeriu më i përkushtuar në historinë e Federatës së Peshngritjes, një njeri që 50 vjet nuk është lodhur për t'i dhënë këtij sporti dhe gjetë mundësinë që këtë kupë ta vendosim në emrin e tij dhe dua që shpirti i tij të prihet në paqe. Ky aktivitet është shumë rëndësishëm për ne, mbasi ne duhet të bëjmë që sporti më elitar në Shqipëri, siç është sporti peshngritjes, të ketë një traditë edhe në brezat e rinj. Dhe po shohim që ne po ndërtojmë dhe vetë objektivi i federatës tashmë është i përcaktuar në festimin madhor tek të rinj, tek moshat 15 deri në 17-20 vjeçar. Kemi sportista shumë të mirë, shumë të mirë, që për të ardhmen janë shumë premtues. Ne do të grumbullojmë përgjatë gjithë vitit nga 1 qershori, mbasi ata do të çojmë në kampionatin evropian, ku jam i sigurt që të gjithë do futen brenda 10-çeve sportistave më të mirë të Europës dhe për një periudhë 2-3 vjeçare, ata do të zënsojnë të gjithë brezin tashmë që kemi elitar, siç është Bergen Sale, Daniel Godelli, Ergan Çelimaj, Krenashoria, Evangjeli Veli e tjerë. Pra ky aktivitet sot bën përcaktimin e elementeve që do grumbullojmë për kampionatin evropian të të rinjve që zhvillohet në Finland. Strategjia tashmë e federatës është përcaktuar tek sporti cilësor, mbasi ne kemi olimpiadën dhe pretendojmë që me Bergen Sale, me sportistin më të madh në Shqipëri, në Shqipërisë për herë të parë që nga krijimi i shtetit shqiptar, t'i dhurojmë një medalje olimpike. Por tradita duhet të vazhdojë dhe jemi të sigurt që me këta të rinj, të cilët sot garojnë këtu, shumë shpejt periudha do të 2-3 vjeçare që këta do bëjnë nivelet e Brekenit, Erkandit, Danielit, Krenarit dhe Evangjelis. E ardhmja shumë premtuese. Jemi shumë ambicioz, kemi një mbështetje të jashtëzakonshme nga kryetari i bashkisë Tiranës, zoti Velia dhe nga bashkia e Tiranës për gjitha sportet, por në veçanti për disiplinën e peshngritjes. Kështu që e ardhmja shumë premtuese. Ndërkohë, shefi i klubit Shumë Sport është të UD-s, Kreshnik Leka, shprehet se ky është kampionati i dytë i peshngritjes që zhvillohet brenda një harku të shkurtër kohor, që e sheh këtë aktivitet si bazën e gareve ndërkombëtare, pasi shërben edhe për zbulimin e talenteve të rinj. Ky është kampionati i dytë, eventi i dytë i peshngritjes që organizohet nga Federata Shqiptare e Peshngritjes. I pari ishte në Shkurt. Dhe themi që e kaluam atë periudhë vështirë. Tani me këtë rast shohim dhe talentet e reja, domethënë moshën e re, më sa kanë avancuar, sa kanë përmirësuar dhe është bazë dhe për aktivitetet ndërkombëtare. Po kështu, shefi i klubit Shumë Sport është të UD-s, sqaron se Kupa Gudar Beqiraj që do të jepet në fund të këtij kampionati përkon me një vjetorin e ndarjes nga jeta të këtij personaliteti të sportit të peshngritjes, ndaj aktiviteti bëhet në ndërim të emrit dhe kontributit të tij. Kjo është Kupa Gudar Beqiraj, bëhet përndet profesor doktor akademiku Gudar Beqiraj. Ai përndet kontributit të tij që ka dhënë gjithë jetën për peshngritjen. Kjo është kupë për të rinj. Edhe është një vjetori që ka ndruar jetë Gudar Beqiraj dhe për këtë rast për të ndëruar emrin e tij, kemi vendosur të organizojmë këtë kampionat për të rinj. Presidenti i Federatës Shqiptare të Peshngritjes, Gjozaj, shpjegon edhe mënyrën se si do të vlerësohen të rinjt pjesëmarrës në këtë kampionat, duke shprehur sigurinë se brezi i ardhshëm i peshngritësve do të shkëlqejë. Për çdo sportist të ri i cili thyen rekordin, dhe jepet një çmim 200 lekë të reja për vendin e parë dhe vendin e parë për rekordet, vendi i parë dhe vendi i dytë do ketë shpërblime sipas standardeve, sipas do ketë përgjigje nga federata. Pjesa tjetër, pa ata që janë rekordmen, që do të thonë rekorde për tri, do i drejtohet Ministrisë së Arsimit, mbasi dhe VKM-ja e nxjerr tashmë nga kryeministri Edi Rama, përcakton drejt shpërblimin e sportistëve që thyen rekorde kombëtare. Ne presim dhe rekorde kombëtare sot.
nga këta atërin, talentuar, një kosisht, dhe shpërblem me kupa, dhe jemi të sak, dhe më thonë, gjdo gjë kemi, e kemi ndërtuar ta shmë këtërin. Masi u bëj një brez, një godxha, godxha, jo, së mund të themi konsumuar, po mund të themi brez si që është Brikeni, Erkandi, Danieli, Krenari, Evangelia, e shumë të tjerë, që duhen të shqit pasojnë nga trin tjerë që Shqipëria mos prishtis në gjirin e saj që presin periudës, se kemi shumë shtetet tjera, si që ka qenë Bulgaria për një farkohet 10 vjeqare, se qenë Turqia, si që ka qenë Greqia, që kryua një vakum 10 vjeqare, masi nuk ndoqen e curin e brezave. Pra ne që të ashti kemi menduar që për 2-3 vjetë brezit tjetët të shkëlqejë.